Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Faton Hajrizi, I cili u deklaruar I vrarë nga policia e Serbisë, thuhet në njoftimin e policisë është ekzekutuar me disa plumba. Vrasjen e tij e konfirmoi ministri I punëve të brendshme të Serbisë, Ivica Dačić. Nga 6 koriku ai ndodhur në Arrati, por në ditën e mërkurë të 17 korikut, ai u raportuar se dyshohet që vrau një polic serb dhe plagosi një tjetër, ndërkohë sot ai është kujtuar nga një grua me emrin Diridona Shala, e cila shihet shumë për krahti. Ajo I ka kujtuar atë përmes TikTokut duke thënë: O Zot, sa kujtime me ty. O jetë, që shike ka qëhet. O Zot, o I dashni, ti nuk vdes kur. Ka marrë malli zani me tani. Qetëri ditë pa fort. O Zot bre, o Zot, s'po e besoj halaj që si më në mesin ton, shkroja jo.